85-86 kile. A që dhënë, po si me rabo. Jo, Allah, sport për dit, tak, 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 për dit avash. Duhet bësh intermittent fasting. Në bjeri. Po, ato e kanë quaj, ta e qanë. Ato e qanë. E katë vetën atë. Së më flijet vetën. Ideja është mas orës 5 darkës, po nuk hongre ju ldeta, ja ku ke vlajnë tatë. A, jo, është sigur. Me lere ato pizza të dje që... 5, jo, po edhe 6-7. Edhe 6-7. Me du më stash nga ora 10. Bravo. Je, pastaj super fare. Unë shive të kam ramë, Graciano të të zhvarë bargu. Po, ka rëshku përshë. Po, edhe po të vazhdoj kësho, isha da po rrëkë të mrejnë, se këtu është... O, kërë është... Qëfar mund të ndodhë i sot? Ka të bëna i gjithë të rëdhëma rëfimit a jo. A ke bëjë gjithë të rëdhëm të rëfimit a jo? Se di. A ku ka dalje sot? Mënat një të më pytje shparë, si pas këti del t'i dhe unë, sot. Kush? Janë. Që si të formoj, sot, sot? I shkreti ti me detë për ty. Unë? Në fa. Ti shpëtë me prej lidi të dritë e vogë. Mi me dritë e vogë, që të themë? Me detë për ty, sot. Me detë për ty, i shkreti. Pa të si e mamë. Rukëtimi im ka një kurbë këto, ullëse, ngritëse, ka viju e shmëri. Vazhdo të ashtë i trego për rukëtimin. Jo, absolutisht që jo njërzve si ty që kanë gjykimit. Atër, edhe unë e kam personal, edhe ti... O mirë, po thash, ndolli nga shpërti me detë për ty. Në hajde, s'ka problem, se unë s'do ngrejmë si ty dhe s'do nevrikosem, po unë do të këtej përgjigje. Shdo njëri ka drejtën e vetë për të flasin, diska dhe ajo më pyti sot edhe e deformoj. Unë kam dhe gjuhe dhe kur ka karisë dhe thua jam ka shumë diferencë. Ka shumë diferencë. Si çha buk tu një drekë në tepër, a shumë fletë një lapë më tepër. Kështu liam. Si çha buk një drekë më tepër, fletë dhe një lapë më tepër. 4 dit janë 4 dit. Ato 4 dit më ka shpëtuar muaj, dashur. Ku që... Jam një shumë të stishur. Se që shatap ju. Ju shatap ju. Shatap ju, don't talk with me. Ti nuk e ti se që në zjen nga goja je... Ti je... Shpresoj të të dali lapë. Ishat, o zati morë. Më mirë dali për këtë, se sa kur thua, unë do jem të tret fundit, më vjenë me qesh nga veshët, po së më qesh veshët. Ska thënë kur tret fundit, ka thënë finale. Nuk i qesh veshët, më jullë. A ki qesh? Më qesh veshët. Ju vazhdoni goca të ashi, mos ju vi keqë, se kemi dhe pak dit, shiojeni, hani futin nga një drek, meru një me njoni tjetëri, dhe me harmoni dhe me busqeshje, tjetër. O, bo, bo. Kjo është. Filove të qide. Unë jam një okta pod me tentakullet të shfira në disa banorë, ndërsa ti vetëm me në... Mos e vritë më ndjeni dashur okta pod, se ti ke vetëm sytë se këmë edhe dhe nuk e okta podi me tentakullet të shfira në disa banorë. Ishte metaforike. Ti e ke tatu, unë jam vetë. Mos... Mos... Ti e si kjo thoni im, je si kjo koma ime, se ma tha unë jam i dhe mu përgjiza mu, se më tha... Je si koma ime. O, zot me vra vete. U po Liami me më thonë mu, je si koma ime. Ta goca. Nesi, Liami ka dhe gjë, që s'ka pas shumë kose, ka hy... Sa ke, një muaj? Një muaj, një muaj e 5 dit. Edhe nuk ka pas shumë kohë më shpërfaqë, duan minimalisht dhe nja 6 muaj tjera. Edhe nja 6 muaj, po. Që që e kam bush formularin për Big Brother 4. Te 4, po. E kam dhonë këshu që të katra jesi. Mos dalë fare, mos dalë fare, të presë banorët e tjerë. Që t'ja kalu dhe ju lëdetës pas taj. Se këta që kanë arë nga fillini. Ha? Se jam të katra, unë. Me ke qardhje je konkurenti e zauruar. Mos suka me rakë kërë parë. Je zauruar për treshin, jo më për katër. Je e zauruar. E dhe hecë bukur pare. Bukur pare, unë po t'jap një zemër. Ti ma bërë rëkshu, unë të jap një zemër. Dhe mos më rëzit të njëri. Po ti je ash mos më rëzit të njëri për asë një gjërë. Sa vetëm ecjen mund të komentash. Mos më rëzit të njëri. Vër kapuqin mbyll dhe sytë dhe... Edhe ti vazhdo të ashtë, heci që i këshu si tak, tak, tak edhe. O vogëlsirë, ta më tregoshtë si heci. O vogëlsirë, se nuk minimizoj asë me dzerë ose ja kam dhënë ati. O e madhja, o e madhja dhe o ti. E madhja dhe o ti, më raftë të pika mua për ty. Me cërë, për shëtë ke një detyrë, se e bujinë, vetëm futin lavastovile, hiqë të